Në mbrëmje lëvizjeve të vendosjes në kompleksin e lidhjes shqiptare të Prizrenit ka bërë hapjen e fushatës zgjedhore për zgjidhjet e 17 tetorit dhe prezantimin e kandidatëve për asamble, pa në mes tjera shkrytari Haskuka. Sot mund t'ju them se unë dihem krenar për para josh, sepse kemi arritur që gjatë këtyre 4 viteve të fillojmë dhe të përmbushim 95% të premtimeve që i kemi vënë. Edhe pse disa thoshin se është e pamundur, ne kemi arritur që të bëjmë reforma të shumta në administrat. Kemi hapur qendrën për shërbime të integruara dhe kemi thjeshtësuar procedurat për shërbimet komunale, duke kursyer 1.5 milion euro të qytetarve dhe të bizneseve në vetë. Këtu në shtëpinë e lidhjes, do të kishim dëshirë që sot të ishim bashkë këtu së bashku me qytetartë, edhe të ju falenderojmë për besimin e lënë, sepse ata na mundësuan të fillojmë të punojmë për një qeverisje përparuese në komunën tonë. Për këtë besimin e tyre, besimin e qytetarëve tanë me votë, ne do të vazhdojmë të akthejmë me punë dhe investime. Sot mund t'ju them se unë ndihem krenar për para jush edhe për para qytetarëve të komunës Prizrenit, sepse kemi arritur që gjatë këtyre 4 viteve të fillojmë dhe të përmbushim 95% të premtimeve që kemi dhënë në vitin 2017. Edhe pse disa thonin që është e pamundur, ne kemi arritur që të bëjmë reforma të shumta në administrat, kemi hapur qendrën për shërbimet e integruara dhe kemi thjeshtësuar procedurat për shërbimet komunale, duke kursyer 1.5 milion euro qytetarëve dhe bizneseve brenda vitit. Kjo si pas analizës së Bankës Botërore. Përkundër vështërsive me buxhet e alokim të kodeve nga qeveria, për pagesën nga qeverit e kaluara, kërkoj, falje, për pagesën e edukatoreve, të cilët nuk e bënën për 3 vitet e kaluara, kemi arritur të funksionalizojnë qerdhen e parë publike në Prizren, ndërsa qerdhja e dytë në Dardani ka përfunduar dhe do të funksionalizohet momentin që masat fiqen. Për të vazhduar ndryshimin dhe për të bërë më shumë për Prizrenin, të punojmë së bashku deri më 17 tetor për fitoren pa balotazh, e pastaj të vazhdojmë të qeverisim së bashku dhe me shumicë në asamble komunale. Tani më vendosja bashkë me listën Guzo dhe Alternativën, kemi ftuar qeverin dhe e kemi vjozën prezidente, ndërsa Albinin e kemi kryeministër. Tani më kemi mbështetje nga qeveria. Shembull i kësaj është edhe fillimi i projektit të rrugës Prizren-Tetov, marrveshja e së cilës u nënshkrua dje në Shkup. Të nderuar asambleistë të arshëm, për të vazhduar ndryshimin dhe për të bërë më shumë për Prizrenin, të punojmë së bashku deri më 17 tetor për fitore pa balotazh. E pastaj duhet të vazhdojmë të qeverisim së bashku me shumicën e asambles komunale. Reformat të cilët i kemi filluar gjatë këtyre 4 viteve duhet të vazhdojmë së bashku në mënyrë që Prizrenin ta bëjmë kryeqytet të zhvillimit ekonomik, inovacionit dhe prodhimit. Kryeqytet të zhvillimit të gjelbërt me zonën më të male këmsorike në rajon. Kryeqytet të trashëgimis, kulturës dhe turizmit. Prizrenin duhet ta bëjmë kryeqytet të sportit dhe të rinis, Prizrenin kryeqytet të mirëqenjes dhe të shëndetësisë. Unë jam i sigurt që me këto 5 objektiva do t'i arrim të gjitha në fund të mandatit tash. Së bashku do t'i thyejmë rekordet dhe do të fitojmë Prizrenin pa balotazh, ashtu që të fitojmë edhe shumicën e asambles komunale në qytetin tonë. Disa të pranishmëve ju drejtua dhe kryetari vetëvendosjes në Prizren, Artan Abrashi. Ne kemi kryer shumë punë të mira dhe shumë projekte të realizuara falë angazhimit të kryetarit Mytaher Haskuka dhe përsërimi të gatshëm të marrim përgjegjësinë. Projektet cilat i realizuam, pavarësisht dhe shumë punëve të cilat mira që i kemi kryer në këtë 4 vjetë qeverisje, konsideroj se rikthimi i guximit qytetar është arritja jonë më e madhe. Dhe për këtë jemi krenarë. Natyrisht, kjo nuk ka qenë e mundur pa personin kryesor në këtë mes, profesor doktor Mytaher Haskuka.
të pak të janë ata njerës të cilët e lënë komoditetin e jetës akademike e i rrekën një angazhimi të vështirë për ta bërë vendin e tyre më të mirë se sa që është. Të pak janë ata që nuk zbrapsin nga sumet e egra institucionale para politike, qëllimi i të cilave ishte shkatrimi i shembullit të lëvizjes së vendosjes. Dhe ja sot ku jemi. Ky besim bazohet edhe në atë që lista jone kandidatëve është lista më e mirë që qytetarët e Prizrenit e kanë para vetës. Një listë profesionistës, njerëz të përkushtuar për të mirën e publikut, listë njerëzve të ndeshëm dhe të guximshëm. E më pas prezantoi 45 kandidatët për asamblejë televizionale së vetëvendosje sipas rënditjes. Ilir Gashi, menaxher.